Queen YouTubera, Queen Gamera, mirë se vetë në Gamecast TV, unë jam Eci, erdhem edhe të një Survivor me Endritin, me Gafin edhe me Shukin. Gafi, Gafi, jena të rujtë Survivor. Gafi e got you back, jena ma të mirë që te. Gafi, Gafi, jo, e që kjo është duke që e që... Po edu une. E, që kjo është, adën i tash. Tash do na mi bo dhe e të. Pas kështë ma qitojnë, bre, a është e mija në e sana. Tash e na teritorit becit. Jo, po tash ju spikoj ku është. Njuni dhe të vjen që tu. Te që kjo, Gafi, tjetri vjen që tu, edhe një vjen që të qështë që tu, prit edhe rinë këtu. Rinë që aty njoni, Gafi, rinë që aty qështë, që aty e ndrit. Patë, sa përdo me ta shi që snipe, i këtë dukat e ki. U, mu, më s'këtë ato në ta. E, këtë në atë pjesën anë e kanë shku. Hajt, hajt, se ta shvinë. Vinë ata vetë. Që ta të partë, le me një. Vinë se s'kanë qore me parë. Shri që shpo grabitë në zinja. Hajt se për këtë ko pluma, për këtë ko, mos u guti me bura. A, të nga ku mi u po. Pluma për të shmon. Në tona on. Ku jeni ma, shë se ko së dush. O, mos dilni. Një plumë për të qënët, një plumë i këtynve. Për të qënëa. U kry, vatski u kry. Ja, ja, edhe dyjo në manjerë pak. A ne të da dy. U kry, bra. Unë një e kumit, sajdi. Edhe unë një e kumit. 2-3-7-8. Gafi! Ajde. Spo lem t'i konë me vra, burë. Unë jam i smut jam une për me vra, unë e han njerës. Që ta e ki pas borgin e malë që të? Që ta e ku pas borgin e malë, që i han njerës. Armor s'kom. 5, 4, 3, 2, mur armor i një, për se t'lash! Që tu, a? Nda që atjeri, një unit e trinë që aty e, që aty kush është në bas me e? Jo, unë jam. Që te për, është përshër ma bukur, është ma bukur o kërë i mysi që te. Po thush, a? Pa thom thash. Pa thom thash, dhe shta me than. Me nëzje kapi e qëta, zdi asa e kapi. Që përdu me livrit piqë tu i tjeq? Gjishë mës livrit. Ma e pozitën 0-2. Që për do bythën e ore plako? Shuki, shumë jeni të shku më në burë, po rizikoni më në burë. Oh, fullani. U, që ta në helikopteri, shku në ta. Oh, o, kështu jasë të gjeni të bunde. Ka dole me disa edhe mu jetë më në bërë. Ka o qaj? Ka jaj. A i hekina? A, kona ju, kona is. Sa është ma, nuk eksistan. Spoleni morë burë një me vra. Edhe një, edhe një. Edhe qëto është mirë me majtë që të pëzikë, s'ka kanabi. Masë shumë t'i këmë vra, ta ka në taj. Une një, zero. A? Ha? E, une s'du me vra. Dze, më zrati, më sa gjo pluma, se plumat e shtrajta. Edhe qëto është mirë me najtë, që një kjerë, dy kjera, helikopteri? Ta shkjo kalzajune, vrani, vrani, ta shkjo kalzajune kur navin ka i qinë. Dhe ma që tjetë? Mere. Ngoj unë të këta shok të mi, ati e që shkoj. E driti vetë ka me të rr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 
dalë, knem kanë dalë. A në gjuj që atona, gjuj. U kry këtina. Karriera jo të eror, muzika shpet eror. Qy plumat që po dalin? Unë veç e më të i prit që tu. Byru me kanë, nëse dojnë me ardhë. Edhe e klera kam pimi e. Shuki. Po. Mos u qelë shumë bre. Erdha që aty jom. Mos u qelë se s'ka dertë kush vronë që tu ma shumë kush ma pak pëq. Profesoria me kry. Me pështu burë. Ja, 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 ja. Tu ti kush o të luftu keq. Ka që e kjerë. Tu... A përshaj sa mirë qërë që shtu qërë? Pastor, pastor. Qaj atje dikush është... E vej kjerë. E ndriti ko ka, kje mirë. Qaj kjerë jo do të kamen. Po afrojmë rizikit na. Tash na vinë me helikoptera. Kini zolat gati? Gati. Qaj me kjerë kjoj po vjen këtena. Dhe gjenë, futja zol. E unë jem të e rokë qëtë. Më sërgjit një nëse s'kini pluma. Full jena. Qëmëre. Pa, një me pëllup ka zolë që kjoj. Gafi kryo me zolë. Ma shpejt.
Right here. Right now. T'ja garantoj unë i pari jam. Po normal je. Oh, një vrosje. Stat fundit që e bona, e fitova. E, Lemani, lini pancet, Lemani. Gje, mos i lini, mo. Këta tjetë me cime njerë, si të me armë pluma. Ka përshini sa janë unë që ta. Më falni që s'po muj me rok asë të një. Na kena fajt. Asë po du mu mundu. Jo mi unë tunë me hongër njerëz. Që ku i kom të akmi të tëna. Unë jëmë për me pështu, për me nëzirë për situate. Shumë kushën këmë me mas pancirit. Magnumi, këtë o magi. A me marë pancir. Eka, të dhe dush. Për mas! Ku? Helikopteri, miru një vesh për helikopteri. Ade. Eka, eka. Sta onësh, sta onësh, më se keni gojele. Sta që po vinë onësh. A heke, bravo. A pështë një sta njerës, s'keni mi po mo. Se që do një po bërë. Kam i hunger. Mi hunger. Endrit, më së qërë bre burë. Më së leqo, Endrit. Ika. I need cover, guys, I need cover. Ajde, ju, majtë. Zero, Nishi! A të në ta marrë që të anash! But first, të zhite kësë elfin! Ik, qëro kise mu kinarë, s'muj me gjujt! Po, sotri! Këtu i në të shku ma mirë, ka dole veç! Shko e keni, se qaj unë betë! A di demo! Ta me t'i vetë muat! Qaj po shkojme? Shko, mytë mani! Ose mëse mërë një mërë, u duft me shku mi marrë të sende për burë. Kush ka bot ashtë këtu ma të shukti? E drejti! Kune një vrosje vë të ma? O, zot! Lema, lema që tjetë, lema. Mërë. Alo pancirin, lema. A, pancirin unë e s'ko miqë. O, së tash të i veci të thash. Që është në helikopteri, rrë një një. Gojte meci, gojte meci, gojte meci, gojte meci, gojte meci, gojte meci. Ola, kurqin zvangale. Gërqin zvangali. Unë e për mi helikopter ku me net. E që këmë pas me e dhe trinkë tona. Dhe të këqyrë që tona. Njërë e gëtë me dojra tona. Gëtë dhe shëtaut. Se po të dhe shtu? Unë e këmë qitë veç këmë e grekomzen. Drit, pas qëj. Shpinën më shtakë. Vinë ata, vinë. Që kjeri po në vjetë. Këmë e dhe, këmë e dhe. Ku kësh kërë? Gafi, më su asine. Jo, jo. Kuku! Mos u halit një shumë, rinjë qëtë një venë. Mos u halit. Mos u halit. Po të shkel droma. Qërë, qërë të mga. Kemi pluma për kretë, kemi pluma për kretë. Pluma pa pare, pluma pa pare. Hekra, hekra. Harim hekra, hekra bojlera. Bojlera shporeta. Hekra, hekra. Hekra, hekra, kretë. Kretë i mbush pluma. E, më si mbyt një atak fundit, adena. Bojlera, bojlera. A, bojlera... Jon këtu që vinë me kera, lypin, hekra, hekra. Bojlera shporeta, unë jëmë autici që të zbonti. A ne më zbonti. Rujni, rujni, kush ka pluma, më si mbyt një dhe njera me njera që atë kera. Tja, marim parët, tja, marim plumat, tja. Jo, jo, të marim që të sendet më ledhin, batë. Ma ne mi t'bohë. Që u kry, ma vre burë më si mytë një. U shi mytë i. Shukria. O, una, di shta lërë kem. Ebe, Endrit, për një po më mesis, gjatë rejtë. Me një armor, armor. A e të shtybe mua shka, burë. Jo, jo, ma gjatë për një po më ikish. Skoda. A të alë qëj që si rani, batë se. Bo një qëka të do një batë. Aja tjetë të teritoria me cit. Tash është taqit, tash është reziki. Ni, zera. Go! Ku janë gjallu tash? Këtë one! Rruj, shuk, i rrugë! Ika, ika! Shko që atje? A bomba! Magnu më së qeni se që tash ma zërë dhe ma zërë! Pa, pa! Pine e ti të kytu i prit! Kjeri, kjeri! Jo në shkua tona tash! Tash vinë edhe tona! Prita, ndraj që të pushkë se s'pun përqenë! Unë e valla, veç alë pushkë.
Куку чай ка онгер. А, че Ерден та шо да кина. Руе ти, а то на дрейт шуги кое ту джуй ту не руи кто на. По по. А, бютен. О, кери, кери на ер. А не демо се тут се че, шкун там кер че кен. Та по вин пул не торме дек добър. Так, шту те кен веб. Ако ском мини ган се, ик ша халзу. Ти е дрейт му сум, гуд бор, сек таш по бот ма. Edhe një tur po na vjen. Ky keri po tash. Po kujt na po çysh kesh tasi krejt për mas ndolën. 20 vet. Po mua na di çu çet kër me kërsit. Po s'ke nevojë për por. Po tu. Po tu ma po. Shef pamje. O tu ta pam shef pamje. Po ta shau shef pamje. Hekra hekra. U ndova të vro njerëzej. Po reta hekra. Mirë, a ka mu, a ka bërë farë vevi, a ju? Vevi, vevi. Po është që tu po pëshefët. Qaj shkon me dva shuk i qaj. Ja. O, ty pita tri. O, i dule në vetë. I këpare. Shkoj për njoj i dule në 20. He, krash për eta. U kry. Pra. Që kjo është, që kjo është. Ta është ta që të shumë helikoptera, ta është. Mbije toni, mbije toni. E, 2. I, 0. Lema panci, lema, lema. Po s'ma mer, po s'ma mer. Aaaa, t'jau komor. Aaaa, jo, mamma. Eta dhe qaj panci rrgjash. Rejti kom gati, une veç që tu po pres. E, t'knen, e s'te me që shpejt. I panci rrm vyn. Aaaa, jo, mamma. Që mu i kia t'je po s'ki sekundë, bac. Vla, jo, ne e mura dhe i ka. Këthoni, këthoni, këthoni këtu shpejt. Dy helikoptera, ta kini me dje. Kush i ka zollat gati në vetëm në t'i gjuk? Ku, ulshu lava, ulshu. Që tona ka fi mërmi, mërmi që tona, qëra e ndriti sa ngutët. Zo. A që është pët hekin. A, mja, ka lëzu të qekin, me hekme një. Që, që, hekin, hekin, e hekin, e hekin. Sa për mu i për të pështoj, goj! Ma mërë bakë ma mirë e ki me pështu. Goj, ma shpejt sa i më reload. A ki me ungër? Ekra, ekra, shporeta ekra. E, këtëra për ju vinë, boni gati. E, kush, kush? Ujnë ala me kalash pjek, po këta me zollë ma shpejti hekë. E ka njo, hajtë. O, qa ka... Qërja kje një qine i? Ta është që jetë unë e kanarë këtu. Poligon të temi një. I e ka të dyja, hajtë. Bravo. Bravo. E ka të zollë tash. S'kom zollë unë. Ty e ndritin do këtë me zollë. Unë e s'kom... Lë, lë! E ke për zollë se për marrish me veti. Oru, ose muna me të mytu, ja, ose mërse. O, s'kam energji. Teka, unë jem të, në shpirtin të edhën. Mirë, mirë. Po, që të kërë kërësit ma nibe për para, ka fu kërësit e që të kërë? Po, e në largo, por, që ta shku, kur janë isi. Ajj, që të kërë? Po, am që. Vëtëm thuj gafja dhe u kry. Një bombe ki duft me gjujt, por. I, në të tri, më shumë shepa ty. Kishe unë e po... Ekra, ekra, sporeta ekra. Ekra, ekra, pluma, pluma. Ufu, musha pak. Ajta, shkry një punën edhe ju në esen. U kry punë, bat, punë ashtu me mbje tuti. Bat, që kam është sikur atina, adit që i këshujem live. Po, a? Battlefield live, a? U është, o mblokuat, sikur atin. A ti na ju në dzeke, shpejt. Po, bre. Ajt tu i qëtu mëra ti heki ti pasroj. Meru një ju me ta. Gjokjeri o të nejt këtu. E, ma së ajt bëj qëtu mërana tash. O, në qëtu mërana dështojmë. Jo, jo, qëfar mërana, qëfar mërana ka mërë burri qëtu, unë e jëm vend mirë. Mirë, blokohëm mërana, valla. Kush po të thot mërë që blokohësh mërana? Pluma kom sot dush. Unë e hëpës kom. Vec Shkone të meci atje. Dhe zëtë mi pluma i kom. Pluma kom të krek. Zollun e vëtëm edhe njo e kom. A jo kom tjera. O të ta marrë shukin njo a gashka. Hajde. E mos kanë zëni që të vend e i. O da shuru për ty bac. Që ku tullim. O ik. Për para ju ka ndollve dje mu shak. E mbas. Rujmë një mbas. Brumni vish të tasi. Inventory. Snakes. 2. Body armor. Mrejp qaj pja tje i ti. Ta shë kena zërë qëtu.
Ti bëj steksat me makro ti bëj. O për mas. Kuku për mas. Yy, me ker. Hajde, hajde, mlednu, mlednu, mlednu. O, zot, që am kitu dhe ndrit. Ta se më duhet për para. Wow, sa jon krena, shpet, ndim, ndim. Ate se shkun, shkun. Bra, ndrit. Ku pën gan. Shaj ka pëm pra, për të pëse pëm del për para. Shuki, veç unë e stina, Shuki. Da, shekë e fukë. Shuki, ade këtona, Shuki. Shuki, ade këtona. Erva, erva. Del, del, ade, ade. Qer, qer, po vi, po hadë, dishka dhe po vi. Ade shpet. Erva, prit. Dallu që t'u në qosh. Të ongër tiktak. Tiktak e kesh tonë. Dallu që t'u në qosh. A e t'u po. Miro, miro. Dallu që t'u në qosh. A e në qosh aty. Jo, mërë si e mirë. Ade kohë në basë kontinjerit. Qete. U që e ka kop. Në tru e ka kop. Qa t'u rriti? Unë e përri këtona. Që kjo pushka sa të përqy që t'ashu? Pse? S'po më gjumë ka dole, ta ndroj shpet e shpet. S'po të gjumë ka dole, apo të gjumë ka dole? Po të gjumë ka dole, shumë. Rreqa ty ti, tash. Këta nëse dojnë me ardhe t'vinë. Tash ta bojnë hekra, hekra, shporeta, shporeta. Dekër, që? Më zboj e gore. Snipe! E ci! Shpresa ty të ti. Që e famosi, që e famosi. Nese me ndojnë ta se unë e livres, kanë gabu. Kanë gabu. Po. Fajnë e pat gafi. Jo, vada ti pat e faj me zoll, unë po më gjysh. Vupen piradorit, bac. Po ti që po më tëtë përpara, unë kështu i gjujt ata, ti i njerë. E dhe njerë që ka që kanë me doll, ta dish. Më zboj gore. Se dhe i të gjysa është, baby. Ja, kur me ci me pështu që tu ja. Mos dil, mos dil, mos dil, bre. Se pitori shumë nësë po dil. Që ku, gjuj mërë kalash? Kjo ke sa mi thir, bat. A e nive motherfucker ta buoni. Po, bre, e nive hajnin. Pa sa në nësë, da bu ne pancizesh. Qa ashtu? S'po dalin, bur, po mështi me dal une. Ku jeni o pisa? Me e ci, me e ci, me e ci. Aty në garaj dhe ki pull. Po tut nga mos më dalin dhe këtona. Këtena i ku pasru unë e krej. Del një mre. Qështë, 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 qështë. Pisa. O sajt? Sajt që zotit drosim sa katove. Gjini me më po. Që ato veç pe koa plumi po së përdzën burë. Përdzën së përdzën qatë diqë. Pa boni faktë kjo. A dhe me ci? Taaaaj! We got a brother down? Bacu, ne mujmë ju përshëndet, a? Me ci, mundesh mi i aty edhe mi abo brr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 
pështojsh. E ke snipe se s'duhet snipe, mrena i ki. Bac më hekin se s'ko me erë dhe keri, e. Atë dhe ditën e mirë. Dy kjera. Shkove ditë dhe mirë. A s'ki zonë baca? E kum pas. Ata dhe hakë se i mytin bëj, mytin se dule mbi keri. Bro, ete. Ajde me si. Ajde se komandant jeti munësh. O, rëzë nga të kafë shëtë nëmi, bët. Ka janë mërë va. O, rëzë nga të hanaj sen. Unë është me kafë. Bra, allë një e kiqë aty. You are a piece of shit. Po të gjatë një bërë. Dullë, bët. Bra. E, ci, me, ci. Tjetër për mas, kjeri për mas. Tjetër ka të vjen, tjetër ka të vjen. Bët, bët, që aty ku keshaj tjetër ka të vjen. Që aty? 3, 2, 1. E unë e të këshirë me kamerë të altë, këtena të të atë. O në në qëtë, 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 qëtë
Ta i trosh edhe shukin e pas kam mirë. Shofa me në së ka përqy që ke video dhejnë tetën në vejë erdhe me dhe disim tonë. Mos olë me bo share, like, comment, subscribe, që i video nashme. Youtubera, fajnë derit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me posa ju ka përqy që kjo video, prekini like edhe boni një share. Shihem.